Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri ka zhvilluar një vizitë zyrtare në Kosovë. Ai është takuar me presidentin Hashim Thaçi. Gjithashtu, Tahiri ka zhvilluar një takim edhe me homologun e tij, Skënder Hyseni. Në këtë takim, Tahiri vlerësoi bashkëpunimin mes dy vendeve në luftën kundër terrorizmit, por edhe në luftën kundër krimit të organizuar. Kemi pasur shembuj shumë pozitive të bashkëpunimit dy palësh, veçanërisht në kuadër të luftës kundër terrorizmit. Bashkëpunim dhe hetimi përbashkët ndërmjet agjensive ligjzbatuese në kuadër të luftës kundër krimit organizuar, në mënyrë specifike në kuadër të krimit ndërkufitar. Edhe ministri i Brendshëm i Kosovës, Skënder Hyseni, vlerësoi bashkëpunimin mes dy vendeve dhe ndihmën që Shqipëria i ka dhënë Kosovës në proceset e integrimit. Në këtë vizitë zyrtare, ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri shoqëroi nga drejtori i policisë së shtetit, Haki Çako, dhe kreu i Komisionit të Sigurisë, Spartak Brau.